Përshëndetje nga Unar Dipulaj në këtë edicion informativ në Top Channel. Protesta e opozitës të herë ishte shumë ndryshe nga ajo që u zhvillua të shtunën, duke se thirrjet para për qetësi dhe jodhun dhanë efekt. Protesta nisi paqësore dhe gjatë gjithë kohës deputetët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim mbajtën fjalime ku deklaronin dorëzimin e mandateve, ndërsa turma ndiqte fjalimet e tyre. Askush nuk u përball me policët e shumtë që mbanin të sigurt selin e parlamentit. Jemi në këto momente me pamjet e drejt për drejta nga protesta e opozitës, por do të lidhemi me gazetaren Anila Hoxha në këto momente. Përshëndetje, Anila. Përshëndetje, Ardi. Nga Gazi Lotësjellës tek aktet e dhunës, sot kemi parë një protest ndryshe. Cilat ishin masat që kishte marrë policia? Gjatë këtyre 2 orëve proteste cila po vazhdon ende, nuk ka ende incidente dhune, pavarësisht parashikimeve të policisë që në rrugë zyrtare tha se kishte të dhëna se do të kishte incidente. Ne po shohim ndërkohë se një pjesë e turmës ka lëvizur, ndërsa pjesërisht edhe policia është duke lëvizur, megjithëse po lën në hyrje të parlamentit kordonin e forcave të ndërhyrjes shpejt. Me siguri policia duhet të ketë ndryshuar planin e masave në momentin e fundit, përderisa ka parashikim se mund të ketë turma mund të drejtohet edhe kryeministrisë, po këto të dhëna janë ende të pakonfirmuara. Ajo që ne mund t'ju ofrojmë për momentin është zhvendosja një pjesë të kordonit të policisë, që janë forcat e policisë të Tiranës, ndërsa vazhdojnë të jenë në pritje dhe janë ende në gatishmëri në hyrje të parlamentit, forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilat kanë formuar disa radhë dhe janë duke qëndruar pranë në vijim të masave të ndërmarra për mbarvajtjen e këtij tubimi. Ajo që mund të themi për momentin është se turma po shpërndahet dhe siç duket lëvizja e turmës nuk do jetë më këtu përderisa pak nga pak sheshi përpara parlamentit po boshatise dhe me siguri ata janë duke u zhvendosur drejt një institucioni tjetër. Po Ardi, deri më tani në fakt nuk ka patur asnjë incident përveç thirrjeve Rama ik, thirrje të cilat i drejtuan kryesisht deputetët e opozitës, po edhe protestues të shumë të cilët mbanin pankarta në duar. Nuk pati asnjë incident dhe përplasje me policinë përveç disa fishek zjarreve apo timueseve të hedhur nga turma pa adresë, por nuk ka patur ende persona të lënduar apo incidente, sikurse mund të ishin përplasjet me kordonet e gjatë të policisë. Kordonet vazhdojnë të qëndrojnë këtu përpara parlamentit, megjithëse disa të tjerë janë duke u zhvendosur. Anila, nga vëzhgimi yt si gazetare në protestën e sotme, kishte më shumë forca policore se në atë të së shtunës? Po, ka më shumë forca policore se sa protesta e 16 Shkurtit dhe kjo konfirmohet edhe në rrugë zyrtare, përderisa aktualisht janë të plan vendosura dhe poruhen për marrëvajtjen dhe për ruajtjen e institucioneve në vend, janë duke u siguruar nga forcat dhe nga kordonet e policisë 2 institucione. Herët në mëngjes ne ju treguam dhe ju tham se forcat e shumta e policia ishin vendosur përreth kryeministrisë, e gjithashtu edhe këtu përpara parlamentit janë kordon të gjatë që përveç kordonëve të policisë dhe pjesëtarëve të policisë edhe nga qarqet, policia kishte zgjedhur ndërkohë mbrëmjen e kaluar vendosi gjithashtu një tel me gjëmba në të gjithë perimetrin rrethues përpara parlamentit. Kështu që janë më tepër, mund të jenë më shumë se sa 1500 forca të policisë, pa llogaritur këtu agjentët e krimeve, të cilët mbajnë në mbikëqyrje elementet me prirje të dhunshme. Në fakt, policia paralajmëroi më herët se do të kishte informacione se protestuesit mund të pushtonin parlamentin, po sikurse u pa, tashmë pak e nga pak protestuesit janë shpërndar, megjithëse perimetri dhe kordoni i efektive të policisë vazhdon të jetë prezent këtu në parlament, siç duket protestuesit janë zhvendosur drejt një institucioni tjetër, edhe pse forcat e ndërhyrjes së shpejtë vazhdojnë të qëndrojnë në hyrje të parlamentit. Anila, pikërisht për këtë doja të pyesja në këto momente, përderisa protestuesit po zhvendosen nga selia e parlamentit drejt kryesisë kuvendit, po shohim drejt për drejt në këto momente pamjet e kreut demokrat dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim. A janë marrë masa nga policia përpara selisë kryesisë ose selisë kryesisë kuvendit ose të qeverisë?
Atëherë, masat, sikur se thash më sipër, policia në fakt ka kaluar në gatishmëri që prej ditës së djeshme. Janë forcat të shumta jo vetëm të policisë së Tiranës, po gjithashtu dhe forcat në ndërhyrje së shpejtë, forcat speciale Renea dhe Garda e Republikës. Sigurisht që një ndër masat e institucioneve dhe natyrisht që prezenca e policisë u pa herët në mëngjes përpara kryeministrisë, çka do të thotë për sa kohë një pjesë e kordonit të policisë u zhvendos menjëherë sapo turma filloi të zhvendosej këtu në hyrjen e parlamentit. Gjithashtu ky kordon me siguri dhe këto efektiv policie janë drejtuar menjëherë drejt institucioneve tjera, pavarësisht se aty ka prezencë të policisë, përderisa sikurse raportuam dhe më herët përveç forcave të ndërhyrjes së shpejtë para kryeministrisë ka gjithashtu edhe mjete të blinduara, të cilat janë vendosur herët në mëngjes. Megjithatë, ajo që mund t'ju them është se edhe pse turma tashmë, pra ky është sheshi i mbushur para pak minutash, i cili tashmë po zbrazet pak nga pak, edhe pse sheshi përpara parlamentit po zbrazet, ndërkohë kordoni i policisë vazhdon të jetë një pjesë e kordonit të policisë që është përballë parlamentit vazhdon të mos lëviz, ndërsa turma, sikurse thatë dhe ju, është vendosur drejt kryesisë. Sikurse mund ta shikoni, përveç këtij kordoni që është me forcat e rendit, kordoni kryesor që ishte menduar në vijim të planit të masave ishte kordoni me forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilët edhe ata po zhvendosen, sikurse mund ta shikoni nga filmimet që kameramani Besfort Kryezi u ofron për Top Channel. Atëherë dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë po zhvendosen. Megjithatë ajo që dihet dhe që më shton në rrugë zyrtare është se përveç forcave e ndërhyrjes së shpejtë të Tiranës ka gjithashtu forcat e ndërhyrjes së shpejtë edhe në institucionet e tjera. Linja për ju Ardi. Mirë, Anila, falemderit për këtë informacion. Do të lidhemi tani me gazetarin tjetër të Top Channelit, Indrit Maraku. Indrit, përshëndetje. Ai është së bashku me turmën që është vendosur nga parlamenti drejt kryesisë së kuvendit. Indrit, përshëndetje. Ndërkohë jemi duke parë pamjet e drejt për drejta përpara selisë kryeministrisë. Shohim në këto momente kreun e Partisë Demokratike dhe Televizjes Socialiste për Integrim Basha dhe Kryemadhi, të cilët po kalojnë pranë kryeministrisë, ku ndodhen forca të pakta policore, duhet themi, në krahasim me protestën e të shtunës, dhe pak më parë pamjet që edhe trafiku nuk është i bllokuar, por vazhdon normalisht. Këta janë simpatizantët e opozitës, të cilët janë duke shoqëruar gjatë udhëtimit nga parlamenti për para selisë kryeministrisë, krerët e opozitës. Në fakt janë duke shkuar pranë kryesisë së kuvendit që ndodhet përkarshi selisë së kryeministrisë. Ashtu siç patëm mundësi të ndiqnim edhe në raportin e koleges Anila Hoxha, protesta ka qenë paqësore në krahasim me protestën e së shtunës. Kemi patur mundësinë të ndjekim turmat që kanë dëgjuar me qetësi fjalimet e deputetëve të opozitës, të cilat u kulmuan me fjalimet e krerëve Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi. Shohim pra në këto momente turmat të cilat zhvendosen drejt kryesisë së kuvendit. Më herët u njoftua se në kryesinë e kuvendit ndodhej edhe kryeministri Rama, që po e ndiqte atje protestën, së bashku me kryeparlamentarin Ruçi dhe zotin Balla të Partisë Socialiste. Ka dhe raporte se pak më parë kryeministri ka lënë zyrën e tij dhe është zhvendosur drejt Rognerit, por këto informacione për momentin janë të pakonfirmuara. Thjesht janë disa raportime mediatike. Para kryesisë kuvendit janë turmat e simpatizantëve të opozitës.
të cilët u shvendosën atje nga selia e parlamentit. Si që njoftua një ditë më herët, seanca plenare e paralajmëruar për të njëjtën, por për cilën nuk ishte caktuar një orë, sot është anuluar. Ishte vetë kryeparlamentari Ruçi, i cili njoftoi një vendim të tillë në mbrëmjen e djeshme. Kemi pasur edhe kreun demokrat Lulzim Basha, i cili ka folur përpara simpatizantëve. Ai bëri thirrje mbështetësve të tij që ta ndjekin atë dhe deputetët e tjerë teksa shkojnë për dorëzuar mandatet. Ndërkohë që deklaroi se parlamenti sot ra. Kreu i Partisë Demokratike, teksa mori fjalën e tij para protestuesve, pati edhe një mesazh për aleatët, të cilët kryesisht i kërkuan të mos marrin vendim ekstrem të djegjes së mandateve. Dua t'ju them se këtu jemi bashkuar me përfaqësuesit dhe njerëzit e lirë të këtij vendi. Ndaj do t'u them miqve të mi, të gjithë atyre që nuk e din akoma, se këtu nuk kanë demokraci. Se ai që është kryeministër është një Maduro, por kjo nuk është Venezuela, tha Basha gjatë fjalimit të tij. Ai gjithashtu mbështeti edhe aleatët, duke thënë se rruga e tij do t'jetë largimi i kryeministrit Rama nga pushteti. Në këtë protest ka folur edhe kryetaria e LSI-s, Kryemadhi, e cila tha se djegja e mandateve jep fund tranzicionit në Shqipëri. Sipas saj, mandatet për të gjithë ata që duan Shqipërinë nuk janë më fasade narkoshtetit, janë të shqiptarëve, tha Kryemadhi. Sot mandatet tona janë mandatet e banorëve të UNAZ-së, studentëve, minatorëve. Më herët ishte kreu demokrat Lulzim Basha, i cili u drejtua simpatizantëve të Partisë Demokratike dhe të opozitës në përgjithësi. Le të ndjekim një pjesë nga fjala e zotit Basha. Vëllezër dhe motra, mos i prekni vëllezërit dhe motrat tanë policë, se janë të nënpaguar, janë torturuar, dhe se 7 në 10 prej tyre janë me ne kundër kësaj qeverie. Ata që duhet ishin përballë popullit, ai që duhet ishte përballë popullit, është zhdukur në frymën e miut, dhe ky është vetë fillimi. Ndaj, vëllezër dhe motra, le ta nisim bashk sot këtë rrugtim shprese drejt të ardhmes tonë europiane. Shpresa jonë është Europa. Dera e saj e mbyllur duhet hapet me çdo kusht. Dhe të vetmit që mund të hapim atë derë jemi ne, populli i demokracisë, populli i lirisë, populli europian i Shqipërisë. Le ta nisim pra udhtimin ton tani. A më dëgjoni gjithë apo jo? Edhe atje në fund apo jo? Ndiqmani bashkë me të gjithë antarët deri edhe për pak minuta të opozitës në këtë parlament. Asnjëri mos mungoj e në gjithë pas nesh në këtë drejtim për të dorëzuar në mënyrë finale dhe të pakthyeshme mandatet e deputetëve për t'i dhënë fund fasadës së këtij regjimi kriminal, për të marrë në dorë fatet tona si njerëz të lirisë, demokracisë dhe Europës. Të gjithë pas meje, për të finalizuar këtë akt historik, patriotik,
kombëtar dhe europian. Zoti ju bekoft ju. Zoti e bekoft Shqipërinë. Kreu demokrat Lulzim Basha, duke folur më herët përpara turmës së protestuesve përpara parlamentit, ndërkohë që siç kemi ndjekur gjatë këtij transmetimi të nderuar shikues, tashmë protestuesit janë zhvendosur në kryesinë e kuvendit, ku shpresojmë që në këto momentet kemi në lidhje të drejtë për drejtë edhe gazetarin e Top Channel Indrit Maraku. Përshëndetje Indrit. Përshëndetje Ardi, unë të dëgjoj. Në rregull. Atëherë ti ke ndjekur rrugtimin e protestuesve nga parlamenti për në kryesinë e kuvendit. Çfarë është duke ndodhur atje në këto momente? Në këto momente protestuesit janë mbledhur pranë kryesisë kuvendit, pikërisht në hyrjen anësore të tij, ku është dhe hyrja ku futen të gjithë deputetët pas thirrjes që morën pak më parë në momentin kur ishin mbledhur pranë selisë plenare të parlamentit. Në këto momente situata është e qetë, protestuesit kanë ndjekur thirrjen dhe janë grumbulluar këtu të shumt, duhet theksuar në këto momente, vazhdojnë me thirrje drejtuar kryeministrit Rama Ik. Duhet theksuar gjithashtu se gjatë orëve të paradites kryeministri Rama ka qenë pikërisht në këtë selinë e kryesisë kuvendit, i shoqëruar nga kryeparlamentari Gramoz Ruçi dhe nga ku ka ndjekur protestën e opozitës të mbledhur të thirrur për paraditën e sotme, por pak më herët kryeministri është spostuar nga kjo seli, pra zoti Rama nuk gjendet më në kryesinë e kuvendit, ai ka lëvizur, ka dal nga kryesia në drejtim të kryeministrisë dhe menjëherë më pas me automjetin e tij është larguar, nga sa mundëm të shikoni me sy të lirë, automjeti i zotit Rama mori më pas drejtimin për në hotel Rogner. Ardi? Po, Indrit, kur pritet lënia e mandateve nga opozita? Thirrja për të mbledhur këtu ishte pikërisht për të lënë mandatet, kështu që nga momenti në moment pritet gjesti simbolik, pasi nga pikpamja ligjore dhe procedurale është më e gjatë dhe më e koklavitur, le të themi, por gjesti simbolik i lënies të mandateve është pikërisht ky. Deputetët e Partisë Demokratike dhe të opozitës në tërësi kanë preferuar mos ta bëjnë një gjest të tillë të vetëm, por të shoqëruar nga populli, nga protestuesit që i kanë dalë në krah gjatë këtyre ditëve të protestës, pra mund të themi se ky është momenti përmes të cilit simbolikisht opozita vendos dorëzimin pranë kryesisë së kuvendit të mandateve me të cilat deri në këto momente të paktën ka përfaqësuar popullin. Ardi? Indrit, më herët u njoftua se në kryesinë e kuvendit bashkë me Ruçin dhe Ballën ndodhej edhe kryeministri Rama. Në fakt, a ka pasur ndonjë reagim nga mazhoranca për këtë protestë të sotme? Pritej në fakt një deklarat e zotit Taulant Balla, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, për rreth orës 12:30 apo 1 pa çerek, një deklarat që do të vinte së bashku me një delegacion të parlamentit çek, i cili ishte në takim me kryeparlamentarin Ruçi dhe me zotin Balla, por mbas këtyre zhvillimeve nuk mund të themi më, nuk kemi, le të themi, një konfirmim nga kryesia e kuvendit nëse zoti Balla do të dalë apo jo në këtë deklarat për shtyp, në këtë komunikim me median, por pritej që pikërisht të ishte ky reagimi për të cilin më pyet e ti, mbetet për të parë nëse konfirmohet apo jo një gjë e tillë. Në rregull, Indrit, të falenderoj për këtë informacion të drejtë për drejtë. Nderuar shikues, jemi duke ndjekur pamjet e drejtë për drejta nga kryesia e kuvendit, ku janë mbledhur tashmë përfaqësuesit e opozitës dhe simpatizantët e tyre. Më herët nga Bashkimi Evropian, mesazhet sot bënin thirrje për qetësi dhe kundër retorikës së dhunës. Ka qenë vetë përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Mogherini dhe komisioneri i zgjerimit Johannes Hahn, që shprehen edhe për djegjen e mandateve të deputetëve si një akt që sipas tyre pengon funksionimin e demokracisë. Shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini dhe komisioneri i zgjerimit Johannes Hahn reaguan përmes një deklarate të përbashkët mbi zhvillimet e fundit në Shqipëri. Të dy zyrtarat e lartë europian nënvizojnë në mesazhin e tyre të drejtën e qytetarëve për protesta paqësore, duke e cilësuar këtë si një tipar thelbësor dhe një vlerë kyçe të demokracisë. Por në të njëjtën kohë, ata shprehen qartazi kundër dhunës,
duke dënuar fuqimisht çdo retorik nga udhëheqësit politik që çon drejt saj. Mogherini dhe Han kanë përmendur edhe vendimin e opozitës për të hequr dorë nga mandatet parlamentare, veprim që sipas tyre pengon seriozisht funksionimin e demokracisë në Shqipëri. Hapa dhe akte të tilla janë kundërproduktive, shkojnë kundër zgjedhjes demokratike të shtetasve shqiptar dhe minojnë progresin që vendi ka bërë në rrugën drejt Bashkimit Evropian, vazhdon deklarata, ku theksohet se ajo çfarë pritet në Bruksel është që qeveria dhe opozita të angazhohen në diskutime konstruktive me qëllim kapërcimin e situatës aktuale politike në të mirë të vendit dhe të qytetarëve të tij. Ashtu si dhe të shtunën edhe protesta e sotme u monitorua nga mediat ndërkombëtare, të cilat e kanë paraprirë atë me disa shkrime ku theksohet nevoja për të shmangur dhunën. Të shmanget dhuna, mesazhi kryesor në lajmet e përcjella nga mediat e huaja mbi Shqipërinë dhe protestën e sotme, fokusohet pikërisht tek thirrjet për të evituar një përshkallëzim të situatës. Fox News e nis lajmin e tij me paralajmërimin e BE-s dhe Shteteve të Bashkuara kundër dhunës që i drejtohet opozitës shqiptare, duke theksuar gjithashtu dhe thirrjet që ligjvënësit të mos e bojkotojnë parlamentin, një ngërçky i krijuar nga korrupsioni i supozuar i qeverisë, siç thot rrjeti televiziv amerikan. Aty përcillet mesazhi i ambasadorit të BE-s në Shqipëri, Luigi Soreka, i cili u takua të mërkurën me Bashën dhe ja bëri të qartë se pret që në protestën e sotme të mos ketë dhunë. Një ditë përpara kësaj ishte ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë ajo që nxorri një deklaratë ku i kërkoi deputetëve të mos i dorëzojnë mandatet, duke i kujtuar se kjo do të minonte parimet bazë të demokracisë dhe progresin e rëndësishëm të arritur nga vendi ynë në drejtim të sundimit të ligjit dhe qeverisjes së përgjegjshme. Juraktiv po ashtu thekson çështjen e mandateve, duke e cilësuar si episodin më të fundit të një serie zhvillimesh dramatike dhe protestash kundër kryeministrit Edi Rama. Ai kujton gjithashtu incidentet dhe dhunën e së shtunës, ndërsa tregon nga ana tjetër se Rama e ka përshkruar lëvizjen e fundit të opozitës si shenjë dëshpërimi. Ashtu siç ndodhi dhe me protestën e së shtunës, Deutsche Welle thekson masat e forta të sigurisë të dukshme në kryeqytet, duke nënvizuar sidomos mbrojtjen e parlamentit me tela me gjëmba. Rai nga ana tjetër thot se korrupsioni dhe trafiku i drogës janë shtysat për opozitën dhe protestat e saj, dhe citon kryeministrin Rama të pohojë se korrupsioni ekziston, por antikorrupsioni sipas tij është shumë më i fortë se përpara, ndërsa problemin e kanabisit e quan të çrënjosur. Përfaqësuesit e media sot në fakt e kanë pasur mjaft vështirë të bëjnë raportimet e tyre, pasi edhe policia i ka kërkuar autoriteteve të komunikimeve elektronike dhe postare se për çështje sigurie publike dhe mbrojtjes interesave të vendit duhet ndërpresin shërbimet e komunikimeve elektronike në disa zona të Tiranës nga ora 11 deri në 16. AKP ka udhëzuar operatorët celular të bëjnë këtë ndërprerje. Ndërkohë që jemi rikthyer me pamjet e drejt për drejta të protestës opozitës, jemi drejt për drejt nga kryesia e kuvendit të Shqipërisë, atje ku janë zhvendosur turmat përpara disa minutave së bashku me liderët e opozitës dhe deputetët e saj. Protesta sot ka qenë e qetë dhe protestuesit kanë dëgjuar me qetësi mesazhet e dhëna nga liderët e opozitës. Siç tha edhe kreu demokrat Basha, zhvendosja nga parlamenti për në kryesin e kuvendit bëhet për lënien e mandateve dhe të gjithë simpatizantët u ftuan që të ndjekin nga afër këtë moment. Ndërkohë që siç pam edhe nga pamjet e mëparshme, në bulevardin Dëshmorët e Kombit edhe trafiku ka qenë normal, jo si të shtunën që pati një blokim total. Vazhdojnë thirrjet kundër kryeministrit Rama dhe kërkohet largimi i tij dhe qeverisë së tij. Do të lidhemi në këto momente me gazetaren e Top Channel Anila Hoxha,
Anila, përshëndetje, jesh vendosur në këto momente nga parlamenti në kryesin e kuvendit, si paraqitet situata atje? Protesta Ardi në fakt është vendosur përpara dyerve të kryesisë dhe përpara kryeministrisë. Gjithashtu protestuesit gjenden këtu përpara dy institucioneve, ata lëshojnë thirrjet e tyre, ndërsa janë në hyrje të kryesisë për shkak sepse kemi disa probleme teknike, sikurse tha dhe ju Ardi, ka probleme me valët e telefonit. Ky është i vetmi vend ku ne mundëm të realizojmë një lidhje direkte. Protestuesit vazhdojnë me thirrjet e tyre, ndërsa policia pak nga pak përveç kordonit që kishte formuar në orët e para të mëngjesit përpara kryeministrisë, me shpejtësi ata janë zhvendosur gjithashtu në rrugën dytësore e cila gjendet mbas kryeministrisë. Më falni, aty janë vendosur forcat shqiponja e gjithashtu ndërkohë po zhvendosen edhe forcat të tjera të policisë për të marrë në ruajtje dy institucione sikurse janë kryesia apo edhe kryeministria. Po Ardi. Anila, ishte në fakt një kërkesë e policisë ndaj autoritetit komunikimeve elektronike dhe postare, një masë paksa ekstreme në këtë protestë, do të thoja. Në fakt, si duket, policia ka vendosur, bashkë me institucionet e tjera ligjzbatuese, ka vendosur të zbatojnë çfarëdo lloj mase të mundshme në mënyrë që mos të ketë ndoshta edhe komunikim mes personave që policia pretendon se kanë prirje të dhunshme edhe që mund të sulmojnë institucionet. Më herët kujtoj Ardi se ditën e kaluar policia e shtetit njoftoi se kishte informacione se protestuesit do pushtonin dhe do hynin në parlament. Diçka e tillë nuk ndodhi, përveç se aty folën përfaqësuesit e opozitës, pati thirrje të ndryshme nga protestuesit. E mëtej ata u zhvendosën sikurse ne e pamu, zhvendosën drejt bulevardit të protestave. Ndërkohë ajo që dihet është se deri më tani që ne flasim nuk ka ende një përplasje apo incidente të mundshme mes forcave të rendit dhe protestuesve. Sikurse mund ta shikoni, bulevardi gati dhe përpara kryeministrisë është plot me protestues. Policia ka arritur tashmë të shtrëngojë radhët e saj dhe të bëjë kordonin historik, duhet quajtur tashmë për sa kohë dihet që përpara kryeministrisë sa herë ka protesta, kordonët nuk mungojnë. Por thirrjet kryesore që po drejtohen në fakt janë në kohën kur protestuesit qëndrojnë të heshtur përpara kryeministrisë, thirrjet vijnë nga protestues, nga një grup tjetër protestuesish, të cilët po lëshojnë thirrje në hyrje të kryesisë, ata po lëshojnë thirrje ndaj kryeministrit. Një thirrje që është dëgjuar shpesh gjatë orëve të fundit dhe kryesisht fjalia kryesore e tyre është fjalia që tashmë kemi dëgjuar jo vetëm nga protestuesit, por edhe nga lider të opozitës, shpreha e tyre është Ramaik. Sikurse mund ta shikoni nga pamjet e ofruara nga operatori Besort Kryeziu, të dyja rrugët tashmë janë të mbushura. Në rregull, Anila, ne do të lidhemi përsëri gjatë këtij edicioni informativ. Do ta zhvendosim lidhjen tani tek selia e parlamentit, atje ku në fakt nisi protesta dhe u zhvilluan edhe fjalimet e krerëve të opozitës. Jemi me gazetarin Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet, si paraqitet gjendja përpara selis kuvendit? Ardi, përshëndetje, këtu përpara selisë parlamentit është hequr kordoni policor, ndërkohë siç dhe ju mund ta shikoni nga pamjet që ofron operatori Artan Hasku, janë një mori me mjete të policisë të cilët janë duke transportuar forca speciale, të cilët kanë qenë të stacionuar gjatë gjithë ditës për të ruajtur godinën e parlamentit. Është e paqartë nëse forca speciale janë duke u rikthyer në repartet e tyre apo janë duke u stacionuar në objekte të tjera. Protesta e opozitës ka zgjatur diçka më pak se 2 orë, i vetmi incident i shënuar ishte në përfundim të fjalës së kryedemokratit Lulzim Basha, pikërisht në këtë vend ku unë jam duke raportuar, u lëshuan një mori me mjete piroteknike të cilat tashmë janë pastruar. Ky ishte i vetmi incident i kësaj proteste, ndërkohë do doja theksoja Ardi se përpara protestës Shtetet e Bashkuara të Amerikës lëshuan një deklaratë të fortë kur bënin thirrje për një protestë paqësore. Po kemi pasur edhe reagimet e Bashkimit Evropian, kanë qenë Mogherini dhe Han. Po, ka qenë një thirrje për një protestë të qetë.
Dhe kësaj here pikërisht ky presion pozitiv i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe deklarata e Mogherini së bashku me komisionerin Han nuk shkuan në vesh të shurdhër, janë dëgjuar, kështu që mund të themi që kjo ishte një protest paqësore, ku të gjithë ata që kishin ardhur në këtë protest dëgjuan me vëmendje mesazhet politike të deputetëve të opozitës, të cilët shpalosën një mori me arsye pse ata lanë mandatet. Ardi? Muhamet, po nga mazhoranca kemi pasur ndonjë reagim deri në këto momente? Jo, nuk ka patur ndonjë reagim deri këto momente. Nga informacionet që unë kam, kryeministri Edi Rama e ka ndjekur këtë protest përmes televizorit, e ka qenë së bashku me kryeparlamentarin Gramoz Ruçi dhe me sekretarin e përgjithshëm, njëkohësisht kryetari i grupit parlamentar socialist Taulan Balla. Në rregull, Muhamet, do të lidhemi më vonë për informacione të tjera. Ishim me gazetarin Muhamet Veliu, i cili ndodhej pranë selisë parlamentit. Do të rikthehemi në lidhjen tonë me gazetaren Anila Hoxha, e cila është vendosur nga kryesia e kuvendit, që raportoi pak më parë përpara selisë së qeverisë. Anila, përshëndetje. Përshëndetje Ardis, tashmë ne ndodhemi përpara kryeministrisë, aty ku është një pjesë tjetër e protestuesve të zhvendosur nga parlamenti, sikurse mund ta shikoni Ardi, këto janë në kordonet e policisë, ndërkohë që nuk ka gati këtu përpara kryeministrisë, protesta nuk është e heshtur, nuk ka asnjë incident me policinë, të vetmit që po dëgjohen në distancë janë grupi protestuesve përpara kryesisë, të cilët vazhdojnë të shohin thirrjet e kundër qeverisë. Ajo që shikohet është se policia po mbledh forca, ndërsa janë rivendosur sërish efektivet e policisë janë rivendosur sërish në krye, në taracën e kryeministrisë, sikurse mund ta shikoni janë përfaqësues të Gardës Republikës, që siç duket vazhdojnë të bëjnë veprimet e tyre, filmime, por dhe të kontrollojnë persona që siç duket duhet të kenë informacione për persona që mund të kenë prirje të dhunshme, sikurse të paktën ka thënë policia e shtetit ditën e kaluar. Ndërkohë, Anila, më fal për ndërprerjen, në këto momente jemi duke ndjekur edhe kreun demokrat Lulzim Basha, i cili sapo ka lënë mandatin e deputetit dhe është duke u larguar nga kryesia e kuvendit, duke tërhequr me vete dhe turmën, se ku do të zhvendoset turma, do ta marrin vesh pak më vonë, por me sa duket edhe nga pamjet e drejt për drejta, kreu demokrat Lulzim Basha është duke e tërhequr turmën përpara kryeministrisë, aty ku po raportonte edhe gazetarja e Top Channelit Anila Hoxha. Ndërkohë që protestuesit vazhdojnë të hedhin thirrje kundër kryeministrit Rama, duke i kërkuar atij dhe qeverisë së tij që të largohen nga pushteti. Protesta e sotme ka qenë e qetë përpara parlamentit, ashtu si që raportoi edhe gazetari Top Channel Muhamet Veliu, ka qenë qetë me përjashtim të disa incidenteve të vogla me mjete piroteknike, por që në përgjithësi protesta ka qenë e qetë. Shohim kreun demokrat Lulzim Basha, i shoqëruar nga zonja Kuremadi, dhe deputetë të tjerë të opozitës. Më herët gjatë fjalës deputetëve të opozitës, ata thanë se do të dorëzonin mandatet e tyre dhe se mandatet i përkisnin tani shqiptarëve. Ka dhe thirrje ndaj liderit historik të Partisë Demokratike Sali Berisha gjatë kësaj proteste, i cili
edhe të shtunën, edhe sot ka qenë në qendër të saj. Pra kemi një zhvendosje të demonstruesve dhe liderëve të opozitës nga kryesia e kuvendit. Në këto momente jemi duke parë pamjet që vinë nga rruga në krah të kryeministrisë, midis kryeministrisë dhe Hotel Rogner. Edhe gazetari Anila Hoxha është duke ndjekur në këto momente rrugtimin që po bën turma dhe krerët e opozitës. Ja dhe një pamje nga pjesa e mbrapme nga kryesia e kuvendit në rrugën mes kryeministrisë dhe Hotel Rogner, por edhe bulevardit Dëshmorët e Kombit. Më herët kemi dëgjuar fjalën e kreut demokrat Lulzim Basha, i cili përpara simpatizantëve tha se deputetët e opozitës të gjithë do të linin mandatet dhe se parlamenti sot ka rënë. Nuk është e qartë në fakt se për ku po drejtohen krerët e opozitës dhe turmat që i ndjekin. Megjithatë shpresojmë të marrim ndonjë informacion nga gazetarët e Top Channel, të cilët janë në terren dhe po e ndjekin nga afër prej orësh, që prej orës 10 për hir të së vërtetës, këtë protest. Ka disa informacione, por të pak konfirmuara deri në këto momente, se krerët e opozitës dhe turmat po rikthehen drejt selisë së Partisë Demokratike. E cila nuk ndodhet shumë larg nga rruga në cilën ata gjenden në këto momente. Ndërkohë që si shohim edhe trafiku nuk është bllokuar në këtë zonë, shohim makina të cilat gjenden mes turmave, rastësisht. Gazetarët e Top Channel ndodhen në terren dhe kanë përcjell protestën që nga selia e parlamentit. Në këto momente jemi rikthyer me pamjet pranë kryesisë kuvendit, shohim forcat policore atje. Dhe zonën e zbrazur nga protestuesit. Deputetët e Partisë Demokratike dhe të LSI-s, por edhe turmat që i shoqëronin, ishin pikërisht përpara kryesisë kuvendit. Deputetët dorëzuan mandatet dhe menjëherë mbas këtij veprimi
Ata dolën nga kryesia e kuvendit. Shohim pra ambientin e boshatisur, zonën e boshatisur. Protesta duket se ka përfunduar për shkak se edhe nga pamjet që shohim shumë pak simpatizant po ndjekin liderët e opozitës, gjithsesi mbetet ende e paqartë se si do të jetë rrjedha e kësaj proteste, a do të vazhdojë, a do të ndërpritet, a do të lihet një ditë tjetër për protestë. Për këtë do duhet presim që të marrim një informacion më të saktë. Protesta e sotme paqësore erdhi pas asaj të së shtunës, e cila për hir të vërtetës përshkallëzoi në dhunë, në akte dhune. Kemi pasur 19 persona të cilët kanë marrë masa nga gjykata për shkak të trazirave që shkaktuan gjatë protestës. Kemi parë të shtunën përdorimin në mas të gazit lotësjellës për shpërndarjen e turmave, thirrjet e krerëve të opozitës ndaj kryeministrit Rama dhe ministrit të Brendshëm Lesha që të mos provokonin turmën, siç pretendonin ata. Më pas në ditët në vijim, por edhe gjatë ditës së protestës të shtunës kemi pasur reagimet e ashpra të ndërkombëtarëve, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, BE-s, OSBE-s, por edhe ambasadorëve të veçantë. Ndërkohë që në krahasim me protestën e së shtunës, e sotmja ka qenë protestë paqësore, kemi pasur vendimin e deputetëve të Partisë Demokratike dhe të LSI-së me thirrjen për të lënë mandatet, një gjë që ndodhi pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, por edhe të Këshillit Kombëtar, një strukturë mjaft e rëndësishme në këtë parti, që solli edhe sot lënien e mandateve nga deputetët e Partisë Demokratike, ashtu siç patëm edhe vendimin e deputetëve të LSI-së për të djegur mandatet e tyre. Kemi parë protestën sot në selinë e parlamentit, e cila u zhvendos drejt kryesisë së kuvendit. Kreu demokrat Basha tha se parlamenti sot ka rënë, dhe ndërkohë tani kemi një tërheqje të krerëve të opozitës dhe turmave që shoqëronin për të ndjekur pikërisht këtë protest. Do të lidhemi në këto momente me gazetarin Indrit Maraku. Përshëndetje Indrit, ku ndodhesh në këto momente dhe çfarë po ndodh atje? Vazhdoj të jem pranë kryesisë kuvendit, pjesa më e madhe e protestuesve është larguar që këtu, që nga momenti kur zoti Basha doli nga selia e kryesisë kuvendit, përsa i përket mandateve të demokratëve, ka qenë vetë kryetari Basha që i ka dorëzuar ato pranë sekretarisë të kryesisë kuvendit, i shoqëruar nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazbardhi. Ndërkohë që përsa i përket mandateve të LSI-së ka qenë kryetaria e kësaj force politike, Monika Kryemadhi, ajo që ka dorëzuar pranë kryesisë së kuvendit mandatet e kësaj force politike. Me largimin e zotit Basha nuk patëm një prononcim prej tij, ndoshta zoti Basha një mesazh për përmbylljen e kësaj proteste mund ta japë nga selia e Partisë Demokratike. Këtu u limitua, le të themi, të përshëndes demokratët me dy gishtat lart, dhe ndërkohë me zotin Basha u larguan dhe protestuesit, ndonse një pjesë pas krave të mi duhet theksuar që vazhdojnë të mbeten në bulevardin Dëshmorët e Kombit mes kryesisë së kuvendit dhe kryeministrisë, por pjesa më e madhe e ka ndjekur zotin Basha, i cili duket se po kthehet drejt selisë së Partisë Demokratike. Ardi? Po, Indrit, falenderoj për këtë informacion, ndërkohë që gjatë ditës kemi përcjell edhe lajmet se shumë protestues që më pas ishin në Tiranë u nisën që në mëngjes në mënyrë të organizuar nga qytetet ndryshme të Shqipërisë për të marrë pjesë në protestën e opozitës, por në fakt në bashkitë e Matit, Klosit dhe Burelit
nuk është punuar sot. E gjitha administrata që ka qenë në protest nuk ka qenë në vendin e punës. Ndjekim një material të dërguar nga korespondenti ynë Dëfrim Karaj. Bashkia e Klosit sot është e mbyllur. Qytetarët që janë drejtuar zyrave të administratës o udhëhequr nga një kryetar i Partisë Demokratike nuk kanë zgjidhur dot asnjë problem. Personal shërbimi nuk ka. As kryetari Basir Çupa nuk ishte sot në zyrë për të shërbyer mbi 20.000 banorëve të kësaj bashkie. Edhe në bashkinë tjetër të Matit, në Burrel, e cila ka po një kryetar të Partisë Demokratike, sot administrata nuk ka punuar dhe e gjitha raportohet se ka dalë në protestë në Tiranë. E pranderuar shikues, kemi qenë në këtë edicion informativ me protestën e sotme të opozitës, e cila nisi në selin e parlamentit dhe më pas u zhvendos drejt kryesisë kuvendit. Më herët gjatë këtij transmetimi kemi pasur mundësinë të ndjekim drejt për drejt edhe fjalët e kreut demokrat Lulzim Basha dhe kryetares së LSI-s Monika Kuremadi, të cilët përcollën mesazhin e qartë se parlamenti sot ka rënë. Mëtej ata u larguan drejt kryesisë së kuvendit, atje ku bën edhe akt informal të djegjes të mandateve, të dorëzimit të mandateve, ashtu si që kemi parë edhe në edicionet e kaluara bëj fjalë për një flet, për një formular ku me vedije të plot ata linin mandatin e deputetëve. Protesta e sotme, duhet theksuar, ka qenë e qetë në krahasim me të shtunën, ku pati përshkallëzime. Jemi duke ndjekur këtu pamjet nga kryesia e kuvendit. Liderët opozitar u zhvendosën nga momenti që lanë mandatet dhe duket se kjo protest është mbyllur në mënyrë paqësore. Ishim pra me pamjet e mëparshme të protestës ku flisnin edhe liderët opozitar. Nderuar shikues, ne kemi mbritur këtu në fund të këtij mbulimi të drejt për drejt të protestës opozitës. Tu do ndajemi së bashku, por na ndiqni edhe në internet në faqen tonë topvischannel.tv. Nga unë Ardi Pulaj, përshëndetje.